Ka i kur njëra telefonat, shojmë në linjen tjetër. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Po, urdhrani. Unë jam një vëlla musliman nga diaspora. Po. Pra, ju përshëndeta me përshëndetjen më të bukur islame që rrëdh nga thellësia zemrës time. Falënderit. Jam antar i këtij emisioni, rregullisht e ndëgjoj. Prandaj, kur e shoh këtë hoxh, se kjo ishte mulla Fatmir Latifi, sa më duket mua, Allahi ja Rabbil Alemin, shpirtin e tina e ushqeft me aromën e luleve të gjenetit në atë botë, ishte një hoxh i cili na i freskon zemrat tona të gjithë besrimtarve musliman. Ky hoxh e ka një histori të gjatë, por unë so e pjam dhe kam informata për këtë hoxh, ky shumë herë kam një hoxha me një dore, vërtet është që ky një gjymtyr trupit tina, zemrës tina, shpirtit tina, i a fali tokës Kosovë, gjatë luftës fundit në Kosovë. Allah e jara bilolemin ja mundësov që këtë pjesë trupit tina ta gjejnë në gjenetin firdov jara bilolemin. Mirë po, këj hoxhë në kurizin e tina ka ngarku e shumë punë. Ka marë emisionet ndryshme për posë që është hoxhë, është imam, kam dizu se është në gjamin e Shqipolit, diku në Mitrovicë. Po është edhe pajtus i gjaceve ku i pajton nonat shqiptare që derdhin lat natë e ditë, pajton nga të resa. Dhe ky hoxh ja Rabbil Alemin i lutem i të madhit Allah që shpirtin e ti të rahatoj, neve na qetëson, neve na mbush zemrat plot me iman, por mua për para se me telefonun të ju me thirri një shok, një shok i luftës tina, i luftës Kosovës që ka luftu bashkë me mulla Fatmirin në Koshare. Dhe këmë të regoj pikërisht qysh e ka humë mulla Fatmirit dorën gjatë luftës në Kosovë. Edhe unë e kajta se u pata emocione, edhe thash jara bilani me natë pjesë trupit që ja fali tokës Kosovës në gjenet të gjithë jara bilani min. Amin. E nuk kam pytje për to, por po thamë. Pa. Prap ju përshëndes me selamën aleikum, ashtu që ju përshëndetën banorët e gjenetit. Ju përshëndes edhe juve, edhe ty o vlog redakcija ty që udhec këtë emision. Por mulla Fatmirin e duhem me ramje të lirë, nuk e duhem me i drahor o vlog këtë hoqë. Edhe të gjithë të zhëtar ti i duhem përgjës. Por mulla Fatmirin është një hoqë për muaj i veçantë. Falënderit. Pra, me selam aleikum, e më bëni halal se ndoshta. Aleikum selam, halal. Falënderit shumë se na telefononi dhe na ndjek nga diaspora. Falënderit shumë për këtë telefonat dhe për këtë fjalë. Allah inshallah i pranon lutjet e vëllezërve tonë dhe vëllezërve tonë mërgimtar. Mërgata jonë shqiptare është një mërgatë e cila ne shqiptarët i kemi bërë deri në kiamet. Për shkak se në ditët më kritike të popullit ton nuk lejun mendimat e tyre me përkrahjen e tyre financiare, me mbështetjen madje dhe fizike, sirësht, nuk lejun që populli jon të gjynjëzohet para çetnikëve serboslav. Zoti i madh i shpërbleft gjithë mërgatën tonë, i rujt Allah, ja urujt e vlat, ju dhosht bereqet, hydajet, udhëzim, shëndet, kuvet. Allah na falt, na e kemi obligim me kontribu për vendin tonë, dhe kemi kontribu falë Zotit me iman dhe shpresëm edhe presëm shpërblimin për Allahut Dhul Gjelal. Allahu ne e pranoft. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vlazëm dhe sa të mbulohet trupi rahmetlis me dhëhën cilin a ka këfalë Allahu Dhul Gjelal, unë e dëshirova ti thamnja dy fjali për hirtë Allahut për bacin Behram të dashurit e mi. Baci Behran Sharemeti ka qeni besimtari dëvat shumë i Allahut Dhul Gjelal. Një njeri cilin une kom njoft qysh nga femëria ime edhe të njëjtën kohë një mërgimtar i cili rëpse ishte largë familjes dhe atë dheu ti ka qeni përkushtum edhe shumë i dashnu me tokën e shqiptaris. Une u bëj me di e sporit djemve që Allahu Dhul Gjelal në gjennet të takojnë me babën e tyne edhe të ecin pas gjurmeve të babës tyne se një babi mrekullushëm
një bab edukator, një intelektual i mençur e i devotshëm, i përkushtum skajshmërisht në drejtësi, në mirësi, në bamirësi, nuk nje Shqipoli sikur bac Behram Sheremetin. Elus Allahu dhe madhe vllazni, që sonte kur t'i vinë dy melek, Allahu dhul Gjelal t'ja letësej dhe t'ja t'filloj gjuhën e ti, edhe t'a përkra edhe t'a mbështet, mënyrë që t'a gëzojnë gjennetet e ti. Prandaj gjithë vujtit e ti, Allahu t'i shpërblej edhe shpirtin e ti, mas talent vetëmum, për t'a gëzën shoqëri me gjithë pejgamber dhe dëshmurt. Prandaj ju t'a ndihmoni babën për zdekti për djem me namaz. T'a ndihmoni babën për zdekti për djem me sadok. T'a ndihmoni babën për zdekti me namaz, aty ku e kalon venin thot tash e tutje, duhet edhe ju t'a plotësoni duke përmbushë manetin e ti. Ka qeni lidhën shumë për Zotin, edhe një nga dashamirët e mi të mëdhej, mu më kam betë Sofi thot, pa një njeri të madhë, si kur e keshëm bëcë Behramin. Prandaj, me malë e pritësha ardhin e ti, se sa erë ka ardhin gjami e ka gjallëru gjamin time. E ka jeshu, vëllohi, gjamin tem. Vëllohi, el adhim që s'ka betë tjetër, une, si kur pletë dashamirë ti, e familjarë ti, që në gëzu kërë në taku me ta, edhe unë e kam qenë njeri prej tyne që më gëzu për ardhjen edhe mbrimjen shnash e mirë dhe vlohu të në Behram. Po të Allahu të jemi dhe të ka Allahu dhe të këthemi, prandaj jam i bindun se edhe aj dhe të ishte i këno qënë me vendimin e Allahut, se Saruna Zëtaj sot ishte këton këtu e me që dikoni për i djemve këtu. Prandaj, Zoti e ka falë, Zoti e ka marë, me kokë një astak ka shku, edhe Allahu dhul Gjelal jam i bindu se shpirtin e ti do ta mshiroj, edhe do ta takoj me mesën e ti në gjennet të cilën shumë e ka doshtë. E që pa ndru jetë aksidentalisht para 5-6 viteve, mos po gaboj une, edhe gjithë mune kemi pos dertë edhe bisedë me mu, e inshallah Allahu e ka mshiru balin Behram Sheremeti. Zotin atakon gjenet lozen, ju bëj thirje në përmjet kësaj fjali e lam të mire që jemi duke bo këto, ti këthemi Zotit o vlazni. Ne si popull nuk e meritoj mu qupesh. O vlazen, ti këthemi Allah se pa dek nuk bëhët. Nuk bën me lëqu peka shumë për identitetit tunë. Shumë kemi marë nën udhë, po na duhet lozen dikush me dole me thonë amoni ju kuftë. Frenon e vetën e ti kthehemi Zotit se s'kemi rrug dalje tjetër se pa dek nuk po bëhet. E masi nuk bëhet pa dek, atër ti kthehemi Allahut se t'kem që kam i prezentu Allahut nesër kur takohemi me ta. Ulemi nga dalje edhe krym pjesën e ritualit tjetër e Zotit kabul në e boft e vlohën të në gjenet Allahut rahatuft. Subhane Rabbike, Rabbil Izzati, Amma Yasifun, wa salamun alel mursalin, wa alhamdulillahi, Rabbil Alemin.